shoqëria ndonjëherë të diskriminon, të përjashton, nuk të pranon. Çfarë do kishte një grua në pozicionin tënd për të thënë me këtë lloj dinjiteti, force, të vendjere dhe krenarie që ke ti, që është ajër shumë i mirë për t'u thithur? Shoqëria të punë ka, gjithmonë do të gjykoj, sidomos shoqëria shqiptare. Ti duhet shikosh rrugën tënde, atë që ditë bësh, atë që ditë japësh, duhet të ndërtosh veten tënde, duhet të zhvillohesh dhe në fund tu tregosh që ti e bëre gjithë rrugën tim pa menduar fare për ata madje, e bëre për veten dhe tu tregosh rezultatet. Ky është motivi pse unë jam këtu, për t'i treguar shoqërisë shqiptare dhe indirekt tim biri që ta dëgjoj edhe nga rrjetet sociale, jo aty përballë, se mbase ndonjëherë nuk më beson që I don't care, nuk e kam problem që jam 120 kg dhe bëj mjekësi estetike dhe e bëj shumë bukur, nuk e kam problem që nuk jam në ambalazhin tim më të mirë dhe të tjerët i bëj të mrekullueshëm, nuk e kam problem sepse unë di çfarë jap dhe çfarë bëj, sepse unë kam hesur në linjën e dur duke investuar në dije, në veten time, në zhvillim, në specializime, në trajnime dhe bëj me dashuri dhe pasion atë që bëj. Të gjithë ju që doni të gjykoni, apo keni frikë se mos gjykoheni, mos u merrni me këtë pjesë. Investoni këtë kohë dhe energji te vetja juaj dhe tek ajo që doni në fund të tregoni. Vetes tuaj në radhë parë dhe pastaj të tjerëve. E di çfarë më vjen mua në këtë moment, po ta vizualizoj, është si puna e një navigatori që neve e kemi aktivizuar në kohën që jemi duke bërë një udhëtim me makinë. Navigatorin e kemi shtypur tek destinacioni final ku duam të shkojmë. Bravo. Ai ngatrohet dhe na fut në një rrugë tjetër. Çfarë bëjmë ne në atë moment? Rerouting. Absolutisht. Na rillogaritë rrugën më të mirë dhe më të shkurtër për të shkuar në destinacion. Absolutisht. Ndonjëherë jo më të shkurtër në Alketa. Ndonjëherë duhet të jetë rrugë e gjatë. Një rrugë alternative, le ta quajmë. Një rrugë alternative. Sot shoqëri e shortcutseve. Eksakt. Ore duhet rruga e gjatë. E drejtë. Duhet rruga e dur. Duhet të lodhesh. Mos harro destinacionin. Mos harro destinacionin. Don't stop. Subscribe në kanalin Klas Media në YouTube.